Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës do të diskutojë dhe votojë sot aplikimin për antarësimin e Kosovës. Hapi i radhës vjen pas miratimit të rekomandimit të raportueses greke Dora Bakojanis nga Komiteti për Politikë dhe Demokraci, përmes të cilit u konstatua se Kosova i ka përmbushur kushtet për të qenë antare plot e këtij institucioni. Ne do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren Monada Mehmetaj, e cila do të na përcjellë më shumë detaje. Monada, të përshëndes. Përshëndes nga Këshilli i Kosovës. Jemi këtu vetëm pak orë para diskutimit dhe votimit për antarësimin e Kosovës në antarësim e Këshillit të Evropës. Pse është kaq i rëndësishëm antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës? Unë dua të them që sot të gjithë diskutojnë, lobojnë, të gjithë flasin për çështjen e Kosovës. Është çështja më e rëndësishme e kësaj asambleje parlamentare. Nuk dua që të jem me rezerva, por shikoj që ka edhe shtete si Franca dhe Italia, të cilat kanë rezerva për votën ndaj Kosovës. Megjithatë, votat besoj se do të arrijen, do të jenë 2/3 e votave që do të duhen nga të gjithë antarët që do të jenë sot në asamblen parlamentare. Kemi pasur kontakte të vazhdueshme gjatë gjithë kohës dhe diskutime për këtë antarësim në Këshillin e Evropës. Dje është zhvilluar Komiteti për Demokraci Politike, u shqyrtuan shumë amandamente dhe nuk u kaluan amandamente të cilat ishin kundra antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Gjithashtu dhe sot kishim po të njëjtën situatë në Komitetin e Ligjeve dhe kishim një votim të disa amandamenteve, por një amandament shkoi diku tek kishim amandamentet e paraqitura nga Serbia dhe një amandament të paraqitur nga deputeta italiane për asociacionet të cilat ndodhen në Kosovë. Edhe ky amandament nuk kaloi. Megjithatë, nga gjatë bisedave që kam patur pikërisht me antarët e asambles këtu, jam e rezervuar të shfaq votën unanime të shtetit francez dhe të shtetit italian. Megjithatë, ato janë grupe të mëdha dhe do të kemi disa vota pro dhe disa kundra. Këtë parashikoj unë, por them se duhet të lobohet deri në minutën e fundit. Pra, ju e shihni si të prekshme mundësin për të marrë 2/3 e votave që është e domosdoshme për këtë fazë, por pala politike në Kosovë, si ka pritshmërit lidhur me këtë votim? Unë e shikoj që vota do të sigurohen, po për mua do të jetë shumë e rëndësishme vota e Francës dhe Italisë. Siç e kemi parë deri më tash, kemi pasur shumë bisedime të shtetit francez me të shtetin serb. Shikojmë që dhe sot Italia hedh një amandament për asociacionet që ndodhen në Kosovë. Gjermania besoj se është plotësisht dakord. Por për mua ka shumë rëndësi vota e Francës edhe e Italisë. Sot jam shumë kurioze, do ta ndjek me shumë interes. Zonja Dora Bakojanis ka paraqitur një draft të shkëlqyer, për këtë ka marrë komplimenta edhe të Komitetit të Ligjeve, ndërkohë që Kosova ka arritur standardin minimal të kërkesave për antarësimin në KE. Pra, po? Nga ana tjetër, Serbia ka bërë edhe fushat parandaluese. Çfarë peshe mund të ketë ajo? Prandaj thashë që gjendja është pak alerte, por 2/3 e votave do të sigurohen. Duhet të lobuar deri minutën e fundit, edhe Serbia po bën të njëjtën gjë. Të drejtat e pakicave duhet të përmirësohen. Ky është një nga kushtet që do të vendoset në këtë diskutim, në këtë debat, mendoj unë që do të shkoj në votim. Shtetformimi i Kosovës nuk është miratuar nga të gjithë antarët e Këshillit të Evropës. Kërkohet një bashkëpunim i sinqert dhe mënyrë efektive nga të gjitha shtetet për ta bërë Kosovën për të ecur përpara. Megjithatë, komitetet do të donin të vendosnin rekomandime shtesë të cilat kanë të bëjnë
me antarësimin e Kosovës në mënyrë që të forcohet shteti ligjor të aderojë në protokollet 1, 4, 7, 12, 13 dhe 16. Ka elemente të shtetë formimit që meritojnë më shumë vëmendje. Albin Kurti ka rënë dakord për formimin e, dhe themelimin e shoqatës për, për komunat me shumicë serbe dhe mendoj që votat sot do të sigurohen. Me sigurimin e votave sot, ne çështja e Kosovës shkon pikërisht në Komitetin e Ministrave. Dhe cilat janë hapat që vinë më pas? Po, aty në Komitetin e Ministrave përsëri do të votohet dhe mbyllet përfundimisht çështja e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Mirë, Monada, të falenderoj për këtë bashkëbisedim. Edhe unë ju falenderit. Mbas të dëgjohemi më vonë me lajme të mira. Ju uroj një ditë të mbarë sot. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë.